Kanali i madh është kthyer në një shqetësim për banorët e lagjes me numër 14 në Shkozet. Rritja e temperaturave ka shtuar shqetësimin e banorëve që jetojnë në këtë zonë. Me mbeturina pa fund që kanë bllokuar dhe tubacionin, banorët kërkojnë zgjidhje për problemin. Për post e erës së keqe, në zonë nuk mungojnë as mbetjet, duke e bërë situatën në këtë gjendje. Pamjet e marra mes ditën e së martës nga operatori i Adrianet Televizion tregojnë gjendjen e këtij kanali në këto ditë të nxehta vere.